padre Marcelo, pedido sobre o senhor. Në një ditë që Nën Tereza përkujtohet, besoj që mënyra më e mirë që edhe ne ta përkujtojmë është duke qenë me ata që janë më nevojtarë. Ne sot në Tiranë kemi 7 qendra sociale ku ne shërbejmë ushqim, ku ne kemi kujdes shëndetësor, ku ne kemi kujdes psikologjik, edhe për gjithë ata njerëz që e kuptojnë që në Shqipëri jo çdo gjë është perfekte, kanë një mundësi konkrete se si mund të shërbejnë, se si mund të kontribuojnë. Ndaj ne jemi gjithmonë duke kërkuar për vullnetar, për ata që si Noizi sot, si Valbona, japin nga koha e tyre për të shërbyer. Unë besoj që Shqipëria bëhet më e mirë kur ne nuk vetëm i kritikojmë problemet, por kur shikojmë një mundësi se si ta zgjidhim dhe se si të ndihmojmë një problem. Që dua të falenderoj dy vullnetarët model për sot, edhe të shpresoj që jo vetëm në 7 qendrat tona, por edhe në qendra të tjera sociale dhe në punë që ne kemi në komunitet, të kemi sa më shumë vullnetar që siç thoshte Nën Tereza, ne ndoshta nuk bëjmë dot të gjithë gjërat mëdha, por ne mund të bëjmë shumë gjëra të vogla me dashuri të madhe. Kështu që sot bëm diçka të vogël me dashuri të madhe që shpresoj do kopjohet nga të gjithë dhe kjo energji dhe kjo dashuri që na frymëzon vepra Nën Terezës të lërë një impakt edhe në qytetin tonë, edhe në çdo cep Tiranës ku ka nevojë për më shumë solidaritet. Ideja është që neve na kushton shumë pak, por se këtyre u vlen shumë. Pra jepni se të japësh është shumë bukur. Desha të falenderoj Erionin që më dha mundësinë të jem këtu, është me vërtet një kënaqësi jashtëzakonisht shumë e madhe. Moshuari tan ka nevojë për ne kemi nevojë për to, nuk duhet të braktisim. Ndjesia është shumë e mirë, ndjesia është shumë e veçantë. S'kam çfarë të them tjetër përveç se unë i dua shumë, domethënë si të vëjtit, po edhe për të moshuarit tan kam një dashuri shumë madhe, i dëgjoj shumë sepse kanë jetuar më shumë se ne dhe ja vlen të dëgjosh të rriturit. Kjo të mbush me dashuri, asgjë tjetër. Gjërat materiale shkojnë e vinë, ndërsa veprat që bën për njerëzit në nevojë mbeten të mbushin për dashuri. Kështu që falenderoj Erjonin që më dha këtë mundësi dhe pse jo, sa herë që të keni nevojë, unë jam i pranishëm.